jemi përsëri së bashku, do të shkojmë në një lidhje direkte në Kosovë me kolegun Kosov Gjoci. Gjoci, të përshëndes, mirë dita. Përshëndet, mirë dita. Krye negociatori i Kosovës Besnik Bislimi dhe ai i Serbisë Petar Petković do të jenë në Bruksel këtë javë në përpjekje për të zgjidhur mosmarrveshjet me Spalve. I dërguari posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ka thënë se krye negociatori i Kosovës Bislimi dhe ai i Serbisë Petković do të jenë në Bruksel. Lajçak u shpreh tekstualisht kështu: "Të dyja palët do të jenë në Bruksel këtë javë dhe shpresoj se do të jemi në gjendje të kapërcejmë mosmarrveshjet e mbetura të enjtën për gjetjen e një zgjidhje të zbatueshme për njerëzit e prekur nga vendimi Bankës Qendrore të Kosovës." Një histori gjoci e tej zjatur që po përdoret politikisht në Serbi nga ana e Vučić, që po kërkon t'i hap probleme Kurtit dhe ta përfshi në një situatë ku Kurti thotë qeveria nuk ka aspak lidhje sepse gjithçka është në dorë të bankës. Çfarë po ndodh konkretisht dhe çfarë parashikohet të paktën në korridoret e politikës dhe qeverisë në Kosovë lidhur me këtë takim gjatë kësaj jave? Po tani, cëm drejtën, si dorela politikisht po përdorë nga të dyja palët, për arsyet të ndryshme, sepse ne e dim që normalisht Serbia nuk është ndonjë që di e madhe që gjithmonë të situata, sa herë që ato kanë pas të bëjnë me sidomës, me Serbet në Kosovë, ka tentuar të shfrytëzojë maksimalisht shoq për ta vendosur një pozitë jo të mirë qeverinë e Kosovës ose palën kosovare, por edhe normalisht ka arsy faktorëve ndërkombëtar, domthonë që të ketë marrë po ena plus apo të blej kohë në përgjithësi. Por me anën tjetër nuk është se në gjithë këtë çështje nuk ka pak faj edhe pala kosovare, sepse është kritikuar të paktën këtu në Kosovë shumë herë, jo vetëm nga opozita, po them, po edhe nga partnerët ndërkombëtar që ka një çështje goxha teknike e ka kthyer një problem që tashmë është pothuajse kthyer një problem politik me të cilin apo merret edhe Brukseli, është futur pak a shumë me apo pa dëshirën tonë është bërë edhe pjesë e dialogut. Megjithatë ajo çfarë pak a shumë mund të presim nga takimi i së ejtës, pra ca jave, besohet se nëse kemi parasysh ato çfarë ka shkruar vet zoti Lajçak, po ato çfarë janë deklaruar deri diku nga krye negociatorët në takimin e fundit ku ata kanë pas mundësi që përveç se të prezantojnë idetë tyre, po ashtu edhe të komentojnë për idetë njëri tjetrit, se ku parafrohen dhe ku largohen njëra me tjetrën, por në bazë asaj më shumë po i referohem deklarimit të zotit Bislimi, domethënë propozimi serb me atë të Kosovës janë totalisht të kundërt nëse kemi parasysh arsyet, mënyrën dhe qëllimin se si ja shohin ata që zgjidhet çështja e dinarit për Serbinë në Kosovë. Megjithatë besoj që dita e ejte do të sjellë një po them një propozim që mund të vijë konkretisht nga Lajçak dhe ekipi i tij, gjithmonë duke u bazuar në dy propozime që kanë ardhur nga palët, pra në tentim për gjetur një propozim të mesëm, do të thoja unë, që deri ku do të ishte i pranueshëm për të dyja palët. Por që nuk pres që kjo të marrë fund ditën e ejte, edhe nëse kjo gjë ndodh, sepse unë jam i sigurt që jo vetëm duke pas parasysh pak a shumë edhe mënyrën si ka ndodhur herave tjera për çështjet e tjera, zakonisht këtë rast zoti Lajçak dhe ekipi i tij normalisht do t'ja udhëzoj paleve këtë propozim, po them, të ndërmjem, të mesëm, që mund dalë si produkt i përdorimit të dy propozimeve që ka ardhur nga palët. Dhe pastaj normalisht do të ketin kohë edhe palët, pra të kenë kohë që ta kushtimisht po them ta studojnë, ta analizojnë dhe të japin komentet e tyre. Kështu që unë besoj që do duhen sigurt edhe një apo dy takime pas saj të këtij të ejtës për të ardhur ndoshta deri te një përfundim që mund të sillte një zgjidhje që do të ishte e pranueshme për të dyja palët. Por pak a shumë kjo është ajo çfarë pres dhe pritet realisht ditën e ejtë dhe nuk është se ka shpresa që marr fund, por që në anën tjetër ajo çfarë mund të themi me siguri është fakti se nga të dyja palët ka një farë lloj interesi për të gjetur zgjidhje në mënyrë se kësaj çështje t'i japet një përfundim pozitiv normalisht, sepse vetë gatishmëria e dy palëve për të takuar, për të diskutuar, tregon se pak a shumë ka një interes për të gjetur zgjidhje dhe për t'i japë fund këtij problemi. E kuptoj qartë, por ideja është kush fiton dhe kush humbet nga një pakt i tillë i arritur në Bruksel në momentin që Kurti kumboi duke thënë në disa raste se kjo çështje nuk i përket dhe nuk do të kalojë asnjëherë në duart e Brukselit.
Po tani, në këtë rast besoj se Kurti humbës e fiton në këtë aspektin, po thonë ndërkombëtar nuk është se dallon shumë, unë besoj se në këtë rast fakti që zoti Kurti vazhdimisht tha, jo vetëm zoti Kurti, por atë tjerë këtu edhe zoti Bislimi vazhdimisht konsideruan se nuk do të diskutohet në Bruksel për çështjen në fjalë, por që në anën tjetër janë zhvilluar tashmë disa takime për këtë problem dhe po ashtu është marrë parasysh edhe qëndrimi dhe opsioni që mund ta sjellë Serbia për gjetur një zgjidhje për këtë çështje. Besoj që mund të shkaktoj zotit Kurti më shumë, po them, probleme në politikën e brendshme, në çështjen e votave apo mbështetjes, sepse në far forme po del se nuk po i mbajnë fjalët që ata i thonë. Por që në anën tjetër zoti Kurti vazhdimisht edhe ditën kur u takuan herën e fundit zoti Bislimi me zoti Petković me ndërmjetësimin e zotit Llajçak, zoti Kurti përsëriti e ripërsëriti që edhe nëse vjen deri te një vendim i cili mund tjetë i pranueshëm për Kosovën, domosdoshmërisht ai duhet tjetë brenda rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës dhe jo jashtë saj në asnjë moment. Tani mbetet të shihet Siderela se cili do tjetë ai propozimi final, po them që mund ta pranoj edhe pala kosovare dhe nëse ai propozim do të jetë më të vërtetë brenda asaj çfarë parashë rregulloria BÇK-s apo do të ketë diçka ekstra, po them qoftë, duke pas parasysh që është marr si model edhe propozimi serb, sepse nuk mund përjashtohet në asnjë mënyrë, fakti që ata janë takuar, kanë diskutuar, kanë pasur të drejtën për të ofruar një propozim, domosdoshmërisht që do të merret parasysh edhe ideja e tyre. Kështu që është pak a shumë, ndoshta më shumë, besoj që kjo me një anë do t'jap të zgjidhe një problemi të pa nevojshëm deri diku dhe shumë teknik që ndoshta ndodhe do të mund mos ndodhte fare, sigur kishte ndoshta një lloj koordinimi që u kërkua vazhdimisht nga ana kryesisht e SBA-s, po them karshi qeverisë Kosovës, por në anën tjetër domosdoshmërisht që ajo çfarë ka fajin kryesor në këtë dhe nuk mund ta mohojmë Siderela është fakti se Serbia nuk ka qenë asnjëherë e gatshme që këtë çështje ta zgjidhë pa pasur nevojë të shkojnë fare në deri te Brukseli apo qoftë edhe diskutimi që u bë për këtë çështje në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, sepse po të kishte një vullnet nga ana e Serbisë këtë rast nga Banka Qendrore e Serbisë, Banka Popullore, me pak procedura komplet teknike kjo çështje do të zgjidhej pa ndonjë pa shku deri te shkaktimi i një problemi politik që tashmë me të vërtet po merren deri te kryeministat dhe presidentin me ta. Kështu që po them në këtë drejtim nuk besoj që do të humbë shumë askush në aspektin ndërkombëtar sepse do të jepet zgjidhje një problemi goxha të vogël, por që shkaktoi të lashë të mëdha. Në anën tjetër do të serbët cilët u dëmtuan nga një vendim eventual i BÇK-s nuk do ta kenë me këtë problem, po në njëtin kohë edhe bashkia ndërkombëtare në këtë rast SBA-ja dhe BE-ja do të jenë të kënaqur me atë rezultat dhe gjithçka po them do t'i kthehet nëse mund ta quajmë kështu normalitetit. Serbët do të kenë mundësi të pranojnë ato pensione, ndihma sociale që marrin nga shteti serb me të drejtë. Dhe në anën tjetër besoj ose uroj që të paktën edhe zoti Kurti dhe këtë rast ekipi kosovar në dialog për këtë çështje të arrita nxjerr propozimin i cili normalisht nuk do t'i kaloj ato kornizat që ka vendosur rregulloria e Bankës Qendrore në mënyrë që pastaj po vëmë do të gjitha palët jenë të kënaqura, por sa do të jetë e mundshme kjo mbetet të shihet sepse shpeshherë gjasat janë të vogla që ndodhin gjë të tillë. Shikoj gjoci e fundit përpara se do të falenderoj. Shefi diplomacisë Dačić ka thënë se shefi diplomacisë serbe ka thënë se Serbia është në rrezik të menjëhershëm sepse sipas tij është në presion të madh nga vendet perëndimore të cilat gradualisht duan të afusin Kosovën në organizatat ndërkombëtare. Pra, ideja e Dačić është që ndërkombëtarët bëjnë sikur vendosin masa ndaj Kosovës, por në të vërtet po e integrojnë atë në të gjitha instancat dhe institucionet e tyre, duke na bërë ne të mos kuptojmë atë skenar të tyre. Kjo është ideja dhe pikpyetja që ka ngritur Dačić. Në fakt, sa shqetësuese mund të jetë situata në vijim, duke pasur parasysh edhe disa kërcënime që Vučić ka bërë në mënyrë të drejtë për drejtë javën e kaluar, sidomos. Siderela mendoj se këto pak a shumë deklarimet, sidomos zyrtarëve serb, kur flasin për zullin Dačić, besoj që janë shumë për konsum të brendshëm, sepse një gjë duhet ta themi e ta rithemi shumë herë, çështja e antarësimit të Kosovës në organizata ndërkombëtare tashmë është e rregulluar edhe me marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit, dhe në këtë aspekt normalisht Serbia nuk ka as pak të drejtë
as të deklarohet, as të bëhet pengesë, as të flasë realisht për këtë çështje, sepse është po ajo Serbi që ka pranuar këto dy marrëveshje, në të cilën normalisht një nga pikat kryesore është edhe ecja e Kosovës drejt antarësimit në organizatat e ndryshme ndërkombëtare, përfshi këtu ta zëm edhe hapi i madh që u bë sa i përket antarësimit të Kosovës drejt Këshillit të Evropës. Dhe deri diku këto deklarime, përveç që janë për konsum të brëndshëm, më mendoj se do duhet të ishin pak a shumë alarm edhe për ndërmjetësuesin në këtë rast, po edhe për faktorin ndërkombëtar në përgjithësi, sepse kjo deri diku e rikthen përsëri atë situatën e letrës së Bernabeut që u dërgua BE-s dhe SBA-ve se Serbia nuk mund ta zbatojë marrëveshjen e tërësi, pra marrëveshjen e urit. Dhe deri diku edhe ky deklarim i zotit Dačić tregon pak a shumë mosgatishmërinë e Serbisë për ta zbatuar marrëveshjen e urit, dhe normalisht në këtë rast pavarësisht se si e shohin ata këtë skenarin e masave ndaj Kosovës, ndërkohë prapa shpine po ndodhin gjëra të tjera, nuk është se po duket krejt ashtu, sepse në fund ditës në shumicën e rasteve ajo që ka qenë ledhatuar ndoshta nga Bashkia e Ndërkombëtare dhe Moskova të fundit ka qenë Serbia dhe jo Kosova, sepse kemi parasysh edhe rastin e Banjskës, edhe trazira që ka ndodhur shumë herët pra gjatë majit, qëshorit, vitit kaluar, edhe largimi nga institucionet, gjitha këto veprime që e më bërë, qoftë nga Serbët këtu, qoftë me nga Serbia, qoftë me mbështetjen apo po them bashkëpunimin që ata kanë pas në veprimet caktuara që kanë mujtë ta rrezikojnë deri ku edhe vetë funksionimin e shtetit Kosovës, në asnjë rast Serbia nuk është ndëshkuar. As më tepër, sidomos kur flasim për rastin për sulmin e Banjskën, është e çuditshme që ta zëm Kosova qoftë edhe për sa për sy e faqe të ketë sankcione, ndërkohë Serbia mos ketë asnjë ndëshkim të mundshëm nga Bashkimi Evropian. Kështu që u mendoj se këto pak a shumë është një vallë loj fjalësh që zyrtarët serbe bëjnë vazhdimisht, pak a shumë e bëjnë edhe për ta ndoshta për ta shitur me let ato që po ndodhin me Kosovën në tek qytetarët, tek votuesit e tyre, dhe për të qëndruar në atë idenë se ata vazhdojnë të luftojnë për diçka që nuk pajtohen se çfarë po ndodh me Kosovën, por në anën tjetër nuk është se është edhe një fotografi e vërtetë realisht, sepse nuk është se gjithë këto çfarë po ndodhin qoftë edhe me Këshillin e Evropës ka qenë diçka mbrapa shpinës, ka qenë gjithçka pothuajse e ditur, e pritur pak a shumë, duke filluar që nga vetimet nga asambleja që ishin bërë kohë më parë, që kur ju hap rruga realisht Kosovës për të bërë pjesë e Këshillit e Evropës. Në një periudhë kaq të tensionuar ku në një Serbia armatoset dhe kërcënon, në kaun tjetër situata në Kosovë tani më dihet, cilat janë qëndrimet dhe pse janë aq të ndryshme qëndrimet e ambasadorëve amerikan aty në Serbi dhe aty në Kosovë, Hill dhe Hovenier. Dhe a tregon kjo një mos rekordancë të SBA-ve apo tregon ambasador që mbajnë kahet e vendeve ku ndodhen? Ti e di ku ti referohem? Po, e kuptoj. Unë besoj që më shumë ka të bëjë me idenë që secili ambasador siderila që kur funksionon, pra është në detyrë në një vend të caktuar, domosdoshmërisht që do të jetë shumë i lidhur edhe me problemet atij vendi dhe me synimet që ka ai vend, dhe deri diku e ka për detyrë, po them, që ta mbështes në atë drejtim. Kështu që unë nuk e shoh se ka një mungesë dakordimi të SBA-ve në këtë çështje, sepse në fund të ditës për këto çështje kanë folë persona shumë më të mëdhej në pozitë, po them. Sesa vetë ambasadorët, e kuptoj, po. Në pozitë, duke filluar që nga James O'Brien apo edhe Escobar, duke qenë si ndim sekretar edhe i dërguar për Ballkan. Kështu që pak a shumë gjithmonë mendoj se kanë bërë më shumë me çështje detyre që një ambasador ka kur ndodhet në event të caktuar, sepse un jam shumë i bindur dhe kjo është vërtetuar pa edhe sikur mos donte zoti Hill të vërtetoj, u vërtetua me mënyrën se si u trajtua çështja e NATO-s ta zëm në 25 vjetorin e bombardimeve në Kosovë. Pavarësisht deklaratës së tij se Serbia mund të jetë, po them e kemi diskutuar besoj bashkë teknikisht, edhe mund të jetë më afër se Kosova me NATO-n, për faktin se shumë po them kujdim detyra që mund t'i ketë në rrugtimin e saj drejt antarësimit, ndoshta është shumë më mirë se Kosova, në një pozicion shumë më të mirë se Kosova, por çështja është se sa ka vullnet Serbi që një gjë e tillë të ndodhë. Pavarësisht po dhe saj aspekti teknik që mund t'jetë shumë e afër me NATO-n, por vullneti mungon, dhe në këtë aspekt më shumë e shohë si një farë, po them, mënyre për të qenë në
një drejtim të njëjtë me njerëzit dhe popullin dhe shtetin ku ai kryen detyrën aktualisht. Nuk besoj se lidhet shumë me qendrime të ndryshme të Zotit Hell apo Huvenjer apo edhe ambasadorëve të tjerë sa i përket kësaj çështje. Gjocë, faleminderit shumë për gjithë analizën edhe informacionin.